Drejtoria e bujqësisë ka nisur procedurat për shpërndarjen e subvencioneve që përfshin dhomat ftuese për kultivuesit e pemve dhe perimeve. Drejtori kësaj drejtorie Burim Bajrami ka treguar se janë ndarë rreth 60.000 euro për 5 dhoma ftuese. Duke parë rëndësinë e ruajtjes pemve dhe perimeve mbrana komunës sonë dhe nevojën e jashtëzakonshme që kanë pemtarët dhe perimtarët e komunës së Ferizajt, neve në bazë të planifikimeve buxhetore që kemi si drejtori, kemi ndarë 60.000 euro për të njëjtin aktivitet dhe kemi nënshkruar kontratën që operatori ekonomik të na furnizoj me 5 dhoma ftuese që do të jenë në dispozicion të pemtarëve dhe perimtarëve të komunës së Ferizajt. Ka përfundu aplikimi, jemi duke i analizu aplikacionet e të interesuarve për të qenë përfitues të këtyre dhoma ftuese dhe ditëve në vijim do të vijmë me rezultatet përfundimtare të përfituesve. Bajrami ka treguar se dhomat ftuese do t'ju mundsojnë pemtarve të ruajnë produktet e tyre e mos t'i shese në momentin sa vjelen ato. I njëjti projekt do të implementohet edhe viteve në vazhdim dhe të gjithë të interesuarit do ta kenë mundësi që produktet e tyre në momentin e vjeljes të mos jenë të detyruar t'i shesin në atë moment dhe të përcaktohet çmimi i tregut dhe të shkaktoj dëmet e këta fermer, por ata do t'i ruajnë në këto dhoma ftuese dhe në moment kur e shohin që levardia ekonomike është më e madhe, ata do të kenë mundësi që të njëjtin produkt ta ruajnë në këto dhoma ftuese dhe ta shesin në moment kur çmimet e tregut janë të levardishme për të njëjtin fermer. Domethënë, po arrim që ta mbrojmë produktin vendor dhe të sigurojmë mirëqenje për qytetarët që mirën me pemë, perime, bimë mjekësore aromatike brenda komunës së Ferizajt.